Në drejtorinë e shërbimit të transportit rrugor në Sarand, nga 13.000 mjetet të regjistruara, 3.000 rezultojnë debitor për sa i përket pagesës së taksave. Numrin më të lartë të tyre zënë qytetarët, bëjnë me dije përfaqësues të kësaj drejtorie, ndërsa shprehen se të gjithata drejtues të cilët kërkojnë të shesin apo blejnë makinë të re, duhet të marrin një vërtetim nga drejtoria e shërbimit të transportit rrugor, që tregon se ata nuk kanë asnjë detyrim. Është diku te 3.000 mjete që janë debitor. Shumicën e zë qytetari, ja ata që kanë qytetar. Subjektet janë gati diku te 261 subjekte bashkë me institucione, po shumë pak janë institucionet. Institucionet kemi dërguar shkresa. Mënyra që ne se si veprojmë për vjelin e këtyre debitorve. Në ratë të parë, çdo 3 muaj unë i dërgoj shkresë policisë rrugore, duke i bashkangjitur një listë me mjetet që janë debitore. I dërgoj shkresë tatimeve, gjithmonë në kuadrin e bashkëpunimit për vjelin e këtyre detyrimeve. I dërgoj shkresë të katër bashkive, duke ja ndarë debitorët sipas bashkive. Pastaj u dërgoj shkresë qytetarve, ata që kanë vlera më të mëdha. Ka raste na kthehen mbrapa si adrese pa njohur, ka raste që edhe kanë ardhur i kanë shlyer, por në shumicën e rasteve kemi edhe me subjektet. Subjektet kemi bërë dhe disa marrëveshje me ta që ta bëjnë likuidimin pjesor, por gjithmonë brenda vitit kur kanë shumë mjete. Problemi është me qytetarët, që numri më i madh është 2800 qytetarë që nuk kanë shlyer detyrimet. Jemi munduar duke mbajtur tek sportelet tona, tek regjistrimi mjetit sidomos, kemi mbajmë një regjistër manual, të cilin çdo qytetar që vjen që kryen shërbime, kontrollohet në sistemin që është debitor për mjet tjetër. E njoftojmë, ja kemi marrë biletek regjistri dhe kanë nënshkruar vetë qytetari që është në dijen për shlyerjen e këtyre detyrimeve, por që nuk kryejnë dot shlyerjen e detyrimit për arsye të vlerës që është e madhe apo për arsye ekonomike. Megjithatë, si vjet 2021 ka qenë më mirë për shlyerjen e këtyre, se numri ka qenë më i madh i debitorëve, por si vjet sidomos në dhjetor, ne kemi kontaktuar shumë dhe me të njohurit tanë nëpër telefona që i kemi njoftuar dhe kanë ardhur kanë shlyer. Dhe me të dhjetorin ne kishim një arritje shumë të mirë te i kalim, mund të them, në taksa. Sipas ligjit për taksat kombëtare, drejtuesit e mjeteve që nuk paguajnë taksën e makinës brenda 10 ditësh që nga data kur duhet të kryej pagesën, aplikohet gjob deri në 5% të shumës së papaguar për çdo muaj vonesë. Ndërsa, brenda një viti, gjoba për shkak të mospagimit të taksës arrin në vlerën 25% të shumës së papaguar.